Është mbyllur në Korçë nata e 5 të festës së birës, natë që solli dhe ngjitje në skenë të këngëtarit Goran Bregovic. Edhe pse shumë e ulët krahasuar me natët e tjera, pjesëmarrja nuk mungoi. Banor të Korçës, qyteteve të tjera, por edhe pushues të huaj, u bën pjesë e kësaj nate, e cila nuk kaloi pa incidente. Ndërsa këngëtari Goran Bregovic ka qenë duke performuar në skenën e festës së birës në Korçë, gaz lotësjellës është hedhur në tre pika të ndryshme të turmës. Ndërkohë, gaz lotësjellës është hedhur edhe në afërsi të tavolinave ku ndodheshin tëftuarit kryesor të mbrëmjes. Pavarësisht masave të rrepta që janë treguar për të monitoruar situatën dhe për të shmangur incidentet, dyshohet se një person ka mundur të kaloj të gjitha pikat e kontrollit të policisë dhe të hedhë gazin lotësjellës në mes të turmës, ndërkohë që sipas informacioneve ai është shoqëruar nga policia. Pavarësisht këtij incidenti, koncerti vazhdoi normalisht pa u ndërprer dhe të gjithë pjesëmarrësit e shijuan festën. Sot këndon dhe Goran Bregovic. Mi të gjitha është i këngëtar. Kam qenë edhe dy natë e para, kjo është e fundit, e myllit. I went from Barcelona in Catalunya. Vim nga Barcelona, Katalunja dhe ishim nisur për një tur në Shqipëri. Nuk e dinim për festën e birës dhe mësuam rastësisht. Ishim edhe mbrëm këtu dhe kishte plot njerëz. Nuk e prisnim që do të kishte një show të Goran Bregovic. Blem biletat dhe po shijojmë mbrëmjen. We came today. Vim nga Holanda, deri më tani është shumë këndshëm, ka atmosferë dhe birë. Erdhëm sot në Korçë dhe dëgjuam për këtë festë. Vendosëm të vinim. E dim që sot këndon Goran Bregovic dhe nuk e njohim si këngëtar, por shpresojmë të kënaqemi. Autori u identifikua nga policia si Redon Leka, 21 vjeç, banues në Tiranë me precedent penal. Gjatë shoqërimit për në ambjendet e komisariatit, një tjetër person ka kundështuar forcat e policisë. Në vendngjarje u gjetë sekuestrua në cilësinë e provës materiale, një kapsol detonatore pa plasur.